أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Falëndrimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm Allahu Gjeleshanuhu, i cili na krijoi në formë më të bukur, na udhëzoi në fejnë e vërtetë dhe të vetme të pranuar. Na shpalli Kur'anin udhërafyës dhe na dërgoi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam mësues. Salavatet tona qofshin mbi vulën e pejgamberisë, të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar. Islami është fej universale, e cila në mesin e saj ka vend për të gjithë popujt, pa marë parasysh racën, gjuhën, kombin ose fenë. Feja nuk i dallon njerëzit nga aparenca, por se nga vlerat morale dhe kulturore, si që thotë Zotin Ukran, Bismillahirrahmanirrahim, inna akramakum indallahi atqakum, s'ka dyshim se të Allahu, më i ndershmi ndër ju është ai që më tepër ruhen nga të këqijat, pra ai cili është më i devotshëm. Gjithashtu në shëriatin islam, ka vend për mendime të ndryshme dhe që dietarët të shprehin analizat e tyre. Siç i kemi parë në për librat e fesë me vite, asnjëherë nuk është shprehur ndonjë vendim për të ndaluar mendimin e kundërt. Në mesin e dietarëve ka pasur edhe prej tyre që divergjencat në mendime i kanë konsideruar si vlerë dhe pasuri që i arrit peshën fesë islame, sepse për mes saj është parë toleranca fetare. Por feja islame nuk toleron mendimet dhe fjalat që janë në kundërshtim me besimin islam, ato të cilat janë blasfemi dhe kundër fesë. Nuk tolerohen nga një musliman i cili konsideron veten antar i kësaj feje që të shpreh fjalë përmes të cilave shan fejen e tij. Feja islame po ashtu ka paraparë dënim për ata që shpifin për dikë ndonjë fjalë e cila nuk është e vërtetë. Nëse akuzuesi nuk është në gjendje të dëshmoj fjalën e tij, atëherë nga gjykata islame shqiptohet dënim me 80 kamxhikosje dhe humbjen e të drejtës për të qenë dëshmitar. Fe islame po ashtu i kritikon fjalët jo të moralshme, fjalët të cilët nxisin mëkate dhe shturje, fjalët ofenduese dhe fjalët që nuk përputhen me moralin islam. Por për këto sjellje nuk parashihen dënime ligjore, por se vërejtje për largim nga këto sjellje dhe dënim në botën tjetër. Perëndimi sot po has në kundërshtim me këto vlera islame, sepse sipas botëkuptimit të tyre, duhet që çdo kush të shpreh atë që mendon dhe të flet si të dojë. Sot nocioni liri e fjalës po përmendet në për të gjitha institucionet dhe mediat për të vetëdijsuar njerëzit për lirinë e shprehjes dhe pranimin e mendimit të tjetrit. Feja islame as pak nuk e kundërshton debatin konstruktiv dhe me argumente, larg gjuhës ofendimit dhe nënçmimit, por e pranon ata si vlerë. Ku edhe një ajet kuranor, Zoti thot, Bismillahirrahmanirrahim, lakum dinukum waliyadin, ju keni fen tuaj e unë kam fen time. Parim ky që na mëson se çdo kush e mban bindjen e vet, pa ja imponuar tjetrit mendimin apo idenë, si dhe duke shtruar argumentet çdo njëra pal në mënyrë konstruktive. Pra në mënyrë më të mirë të bisedohet dhe të menjanohen për buzje dhe sharjet. Ngjajshëm edhe në ajetin 64 të surës Ali Imran, na tregon se si duhet diskutuar pa imponim me të krishterët. Gjithashtu i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ti thirr për në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe këshill të mirë dhe polemizo me ata në mënyrën më të mirë. Kjo është ajeti 125 i surës Nahl. Por kur fjalët shkojnë drejt ofendimeve dhe nënçmimeve, atëherë këto nuk janë të pranueshme. Jo që ne nuk e pranojmë debatin dhe mendimin kritik, por nuk e pranojmë bisedën pa fakte. Mund të kritikosh, por jo të fyesh dhe ofendosh. Të thuash se çdo kush ka të drejtë të shpreh mendimin e tij, nuk do të thotë që çdo kush ka të drejtë të përhap marrëzirat e tij. Duhet dalluar lirinë e shprehjes prej lirisë së tjetrit, e jo të abuzohet me konceptin fjalë lirë e të vijë në shkallën e shpifjeve dhe kërcënimeve. Në emër të lirisë fjalës, vije edhe të shkelja e lirisë të tjetrit. Shumë gazetar, analist apo politikan në emër të lirisë fjalës sot thonë gjëra që ndoshta do të meritonin të burgoseshin për to, e jo të jepet hapësirë në media. Sot po abuzohet shumë me këtë liri dhe shpesh edhe nxiten trazira në mesin e popullit.
përmes lirisë së fjalës, ne mund të nxisim tjetrin për veprime kriminale, si vetvrasje, vrasje, vjedhje e shumë anomali tjera. E nuk mund të arsyetojmë këtë si të drejtë që dikush të thotë çka të doj. Nëse themi se vetëm kur fjala e lirë, apo shprehja e mendimit, nxit dhunë, apo dëmtim të tjetrit duhet të ndalohet, nuk duhet haruar se ndonjëherë edhe një ofendim më i thjesht mund të bëhet shkak që të tensionohet situata dhe të eskalojë në dhunë. Pra, ne nuk e dim se cila fjalë mund të bëhet shkak për të realizuar dhunën në mes njerëzve. Andaj nuk duhet edhe provokuar situata që pastaj do të duhej kërkuar falje. Liria e shprehjes nuk nënkupton liri absolute për të thënë apo shprehur çdo gjë, sepse edhe vetë shtetet demokratike, të cilat thonë se e njohin lirinë e fjalës dhe mendimit, kanë kufizime të caktuara. Shpesh politikanë të opozitës ndalohen nga fjalimet e tyre, apo edhe largohen nga foltorja shkaku se fjalimi i tij mund të jetë rrezik për politikën e tjetrit. Po ashtu shteti dënon me ligj nëse një person nxjerr në shesh informacione të klasifikuara si sekret shtetror. Edhe këtu shohim se kufizohet liria e fjalës dhe mendimit. Edhe pse të gjithë vendet perëndimore thirren në lirinë e fjalës dhe të mendimit, përsëri shohim në ato vende protesta të dhunshme ku njëri nuk e toleron mendimin e tjetrit, saqë shpesh kalojnë edhe në akte të dhunshme dhe rrahje masive. Në 17 shtetet e Evropës, si Austria, Gjermania, Belgjika, Zvicra, Italia dhe të tjera, të cilat veten e konsiderojnë shtetet demokratike dhe njohse të drejtave të lirisë së fjalës dhe mendimit, në to mohimi i Holokaustit ndaj hebrejve konsiderohet veprim ilegal dhe i dënueshëm, edhe pse kundërshton një të dhënë historike me të dhëna të tjera. Robert Forison nga Anglia është prej atyre cilët janë dënuar për shkak se ka folur kundër Holokaustit. Ai ka shkruar dhe ka folur për omës ekzistencën e Holokaustit hebre nga ana e Hitlerit që në vitet e 70-ta, e për këtë është sulmuar edhe fizikisht nga jehudit. Më pas është përjashtuar nga pozita e profesorit universitar, kurse në vitin 2006 dënohet me 3 muaj burgim dhe 7500 euro dënim për mohimin e Holokaustit. Fatin e njëjtë sikur ai e kishte edhe autori i famshëm David Irving, i cili shkroi libër mbi luftën e Hitlerit dhe ku e vinte në dyshim versionin zyrtar mbi Holokaustin. Askush nuk tha për të se ka të drejtë si historian të paraqet mendimin e vet në lidhje me ndonjë studim të tij. Të ndikuar nga jehudët e Austrisë, ndaj këtij shkencëtari u shpall akt gjykues, arrestohet duke mbajtur fjalim në Vienë dhe u dënua me 3 vite burg. Asnjë organizatë jo qeveritare apo medium botëror nuk e diskutoi vënien në rrezik të lirisë së shprehjes përse u burgos një shkencëtar i cili tha mendimin e tij. Ngjajshëm në Francë, është akuzuar si antisemitist dhe është hetuar nga gjykata për nxitje të urreqjes humoristi francez Diodon Balla për shkak të humorëve të tij në të cilat është tallur me jehudit, i cili në vitin 2017 dënohet me 2 muaj burgim dhe 9000 euro dënim. Kurse nga ana tjetër, gazeta franceze Charlie Hebdo për çdo javë publikon artikuj kundër feve dhe personaliteteve dhe ndaj tyre nuk merren masa asnjëherë, shkaku se kur ofendohen muslimanët, atëherë është liri e shprehjes. Por kur kritikohen gjëra që ata i dinë si të vlefshme dhe vlera, atëherë është dhunë dhe nxitje urreqjes. Është interesante se qeveria franceze, pas sulmeve terroriste që u kryen në redaksinë e kësaj reviste, lejon dhe e mbështet me 1 milion euro këtë revistë që të publikojë numrin e radhës. Kurse nga ana tjetër, nuk mbron institucionet muslimane nga dhuna e ekstremistëve francez, ku vetëm brenda 3 ditëve pas vrasjeve në redaksinë e revistës në fjalë, digjen dhe shkatrohen 54 xhami dhe shkolla muslimane në Francë. Këtu shihet standardi dyfisht në të cilin luajnë qeveritë demokratike kur është në pyetje islami. E kur jemi te liria e fjalës dhe standardi dyfisht, mu kjo revist në vitin 2008 përjashtoi nga puna Morris Sinet, shkaku se ky kishte bërë një karikatur dhe komend kundër prezidentit Sarkozy, ku e quante si njeri i cili është konvertuar në jehudi për interesa materiale. Mu për këtë edhe përjashtohen nga puna prej redaksisë Charlie Hebdo's. Por më vonë, pas procedurave gjyqësore, ky humorist e fiton rastin dhe dëmshpërblehet me 40.000 euro për largim të paligjshëm nga vendi i punës. Edhe ky ka pasur kërcënime me vrasje nga ana e jehudëve në Francë. Po
Po ashtu, nëse ofendon dhe nënçmon zezakët në Amerikë dhe botën perëndimore, do të akuzohesh si racist dhe dënohesh nga ana e popullit si person që nxit urrejtje. Shembull konkret e kemi rastin e aktorit amerikan Michael Richards, I cili në vitin 2006 në një shfaqje humoristike konfrontohet me disa persona të audiencës me çka I quan zezak dhe I ofendon në bazë racore. Prej këti momenti, më nuk I është dhën as pak hapësirë në për mediat amerikane dhe karriera e ti si aktor dhe figur publike mori fund. Epse ti jetë dënueshme racizmi edhe nga vetë mediat apo publiku, nërsa kur ofendohet dikush në bazë fetare, ti jetë normal edhe në regull. Përse as kush nuk ungrit që ta mbroj këtë komedian që të thot se ky edhe pse ka ofenduar në bazë racore, edhe ky ka të drejtë të shpreh mendimin e ti në emër të lirisë fjalës, por se I gjithë publiku e dënuan duke mos e ndjekur paraqitjen e ti sa që u detyrua të largohet nga skena mediatike. Pra, nëse njerëzve u kufizohet liria e fjalës kur është në pyetje ofendimi jehudive, ofendimi zezakve, atëherë përse të mos jetë e njëjta situatë edhe për muslimanët. Nëse në Amerikë për kritikën dhe prezidentit marginalizohen dhe largohen prej tyre fokusi medial, atëherë përse të jetë normale të ofendohet dhe shahet I dërguar I Zotit sallallahu alejhi wasallam. Ndonjëherë disa norma nuk I vëndon ligji, por edhe populli, sepse disa gjëra që populli njeh si antimorale nuk lejohet të flitet për to. Në Evropë ka rregulla dhe praktika ligjore që kufizojnë lirinë e shprehjes dhe garantojnë besimet. Në vitin 1989, Komisioni Angles I Cenzurës Filmike e ndaloi filmin Visions of Ecstasy, nga që paraqiste Nën Tereza në mënyrë të tushme. Vendimi I gjykatës evropiane për të drejtat e njeriut lidhur me këtë vendim ka thënë se është me vend dhe liria e fjalës kërkon qëndrimin sa më larg shprehjeve fyese e mos respektuese ndaj qenjive që njerëzit I konsiderojnë të shenjta. Vatikani ndaloi filmin e Mel Gibsonit Passion of Christ, I cili fliste për 12 orët e fundit të Isaut alayhiselam dhe në të paraqiten jehudët si fajtor për vrasjen e tij. Kjo gjë ka shkaktuar reagime në komunitetin hebre në përgjithë Amerikën. Jo vetëm ky film, po edhe shumë filma tjerë. Këngë dhe reklama televizive redaktohen dhe korrigjohen nëse në to vrehet gjuhë e urrejtjes ndonjë komuniteti. Por kur është fjala për muslimanët, gjen me dhjetra filma në të cilat terroristët kryesor janë musliman. Dhe kjo është sipas tyre shumë normale, sepse është vetëm një film dhe nuk duhet I shqetësoj muslimanët. Pra, kur ofendohen zezakët apo jehudët, ata kanë të drejtë të shqetësohen dhe reagojnë. Por kur është fjala për muslimanët, ata duhet të jenë tolerant dhe të mos reagojnë as pak, sepse ajo është art dhe jo politik. Edhe Jim Carter, ish presidenti I SBA-s, u akuzua si fanatik dhe antisemit pse kritikoi uzurpimin e Palestinës nga Izraeli. Domethënë të gjithë që flasin diç për jehudit duhet të kritikohen dhe të mbyllet goja, por gjuha e tyre zgjatet pa mas kur janë në pyetje muslimanët. Edhe pse sulmi I 11 shtatorit në Amerikë ishte veprim I disa individëve, ata I akuzuan dhe I vënduan të gjithë muslimanët në shënjestër. Filluan nëpër aeroportet të ndalojnë muslimanët për kontrole të detajuara vetëm shkaku I dukjes apo emrit të tyre, që nuk është në rregull të vendohen në margjina gjithë muslimanët për fajin e pa verifikuar të ndonjë muslimani tjetër. Çdo kund muslimanët shikoheshin me dyshim dhe si rrezik potencial, gjë e cila I kanë nënshmuar të gjithë muslimanët e vendit. Nuk duhet haruar se shpesh viktimë e këtyre sulmeve terroriste janë vetë muslimanët. Sa janë dëmtuar shtetet muslimane nga terroristët, nuk janë dëmtuar shtetet perëndimore. Shpesh paraqiten viktima perëndimorët nga të ashtu quajturit terrorist musliman, por nuk e paraqesin anën tjetër të tregimit, ku ndoshta më shumë prej këtyre viktimave të terroristëve janë muslimanët. Kur vriten 12 francez, mbahet ditëzije ndërkombëtarisht dhe të gjithë bisedojnë për këtë tragjedi. Por kur vriten 200 musliman në Siri për një ditë, apo në Irak, Palestinë ose Burma, kjo është normale dhe nuk ka nevojë të jepet hapësirë në media, sepse është lajm I përditshëm dhe nuk tërheq shikues. Sipas kësaj, gjaku dhe jeta e perëndimorit ka vlerë, kurse muslimanit jo. Media duhet të merret me gjithë, përpos kur është në pyetje diçka që lidhet për fen islame, atëherë të gjithë janë në heshtje.
sa herë janë vënduar muslimanët në pozita në nënçmimi dhe ofendimi, kurse çdo kush veprimin e tillë e ka parë si të duhur, edhe pse me të shkelën të drejtat e njeriut. Franca, Belgjika dhe Austria sollën ligje përmes të cilave ndaluan mbajtjen e burkës dhe mbulimin e fytyrës në vende publike, sepse veshja e muslimanit bie në kundërshtim me kodin e tyre, prandaj duhet të dënohet me ligj. Kurse nga ana tjetër, gjithë mund të veshin çka të dëshirojnë, duke mos u kritikuar aspak, sepse kjo është e drejtë e tyre dhe çdo kush mund të vishet si të dojë, kuptohet nëse nuk është musliman. Ne kuptojmë se shpesh këto ofendime bëhen që t'i provokojnë muslimanët dhe t'i nxisin për të bërë veprime të dhunshme, por ne nuk duhet me ra në çdo provokim të tyre. Sepse ata tregojnë fytyrën dhe edukatën e tyre, kurse ne muslimanët kemi kulturën dhe edukatën tonë. Mos harojmë se edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i duronte ofendimet dhe kritikat e idhujtarëve Mekas, por asnjëherë nuk u aktheu me të njëjtën mënyrë. Edhe pse në Amerikë më herët Zezak dhe Jehudët janë akuzuar publikisht si të padëshiruar, por ata kanë punuar me njerëzit e tyre për vetëdijsim, saqë për disa vite e kanë kthyer lojën në favor të tyre. E sot nëse i kritikon ata, dënohesh me ligj dhe përjashtohesh nga shoqëria. Kështu duhet edhe muslimanët që t'i edukojnë njerëzit, t'i vetëdijsojnë dhe t'u tregojnë të tjerëve se nuk munden t'i marginalizojnë muslimanët dhe t'i ofendojnë kur të dëshirojnë ata në emër të lirisë së fjalës. Edhe ne duhet në mënyrë paqësore t'i kërkojmë të drejtat tona, të mos i lejojmë ofendimet dhe sharjet e tyre të kalojnë pa u vërejtur dhe pa gjykuar. E kur të vim në këtë situatë, atëherë edhe islamofobia do të konsiderohet e dënueshme me ligj. Duhet nxitur debate shkencore dhe publikime në të cilat tregohet për të vërtetën islame, por duke mos shkaktuar debate që do të jenë kontraproduktive. Shpesh në debate për të drejtën e fjalës, dëshirohet të imponohet me dhunë dhe ofendim mendimi i njërës palë. Por qëllimi jonë të mos jetë imponimi mendimit, por sqarimi të vërtetës. Të shpërndajmë sa më shumë literaturë që fletë për islamin burimor, të shpërndahen në rrjetet sociale publikime, ligjërata dhe mendime të thirrësve fetar që kontribuojnë për të mirën e fesë dhe të shoqërisë. Për fund ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetin islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.